Mirë mjës, jemi për sëri së bashku në emisionin tonë Koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përdiqme të atyri që mbrinë në studion tonë gjdo më njës. Gazeta Panorama që me titullin të përndjekurit, emrat e rinë që marin këstin e tetë, liste e përfituësve. Ministria Mirqani e zbëngati listat me të përndjekurit që përfitojnë në fondi 7 milion dolar, 200 emrat e parë që marin dëmshpërblimin. Përplasja, meta i mbyllderën rëmës, nëzhejet fushata, kryeministri nuk posilet si president, incidente në Dibër, në Tiran, një i plagosur, ekonomia e para, basha, rama fletë si në opozit, po të kishtë të turp do kërkon të falje, Kandidati Partisë Demokratike Flamur Hoxha, me timoni në duar dhe Partisë Socialiste, Shqipria në Gremin. Krejoj frimës e redë demokratike, Bamir Topi, Rama dhe Basha, dakortësi për pushtetë. Pascal Milo në kratën gjellës, proces verbalin e themelimit partijës komunistës shqiptare e morën italianët në 1922-shin. Polemika për dokumentin, historiani njohër, ja sekwestruan Zeft në u kërkua para dhe pas 90 nëndjetës. Intervista, tritoli në makinë, pronari, si shpëtova me gruan dhe fëmijët. Një opinion nga Kicoblushin bën titullin Tepsia, Timoni i Rilindjes nga Muslim Pasha, reportaj me zgjedhje të sheshi i Shqiptarve. Nga ndu e dedej, gjithë Shqiptarët, qytetarë nderi, i antituj të faqës së partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare ishtë të përndjekurit, një mi përfituësit që marin lekët, lista e plot me emrat e trashgjimtarve që do të marin këstin e dytë. Vrasja në Vlorë, Gruaja, i pasha autorët në fytyrë, bashortja Fation Sinanit, në trokitën në derë, ishin me armë, Policia Tropojës, viktima nuk ishte probleme hasmërie. Autori Mohon akuzën. Nga emisioni studio e hapor, vjen një citimi i Monika Kryemadhi, të e popullit Kryemadhi, krerët e bandave, lëvizin me makina policie. Intervista të rritol makinës së biznesmenit, Elton Ismaili, i asë shpëtuam, fëmijët ra në tokë nga shpërthimi, historie vrasjeve në familjen e ti, 22 vjeçari, asë i njarje nuk u zbulua nga policia. Nga Elviz Zaimi, bëtojt opinioni ditës me titull Revolucioni Kulturor me Drejtsin. Nga Ilir Kalemaj, kambanat që bjen nga Washingtoni. Mitingu, Bamir Topi, me 25 qërëshor, frymere demokratike në parlament dhe në qeveri intervista Durata Qupi, tri projekte të partiz demokratike për të ndryshuar Dibrën, dosje, debatet e agollit në byron politike me Ramizin për Arapin dhe Gjakovën, Agencia Tretimit Pronave, statusi se cilës pronë durës, shia, kruj dhe vorë, bëtojt në brëndësit të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli të përndjekurit fondi për një mi emra, dëmsh përblimi. Ministrija Finansave pas disa verifikimeve harton listën e përfituesve intervista i Lir Meta me Edi Ramën e kemi mbyllur, nuk do të ketë më herë të tretë. Shqiptarët e panë që edhepse me lësein, dy tre herë për pak e qoj vendin në gremin. Një opinion nga Fetizeneli Zeneli më titullin Kur në qeveris një trektar flamuish. Zgjedhjet, katër ditë para votimeve, shtojnë incidentet për fshien dhe gardistët. Vlor, ekzekutimi Tropojanit i dyshuari refuzon autorsin. Elbasan, atentat ndaj dy vlezërve Beqiri, hesht policia, reagojnë qapjat. Personajit, doktor Agim Kolasi, mjeku i 5.000 operacioneve, polikron qelo, helmimet e fëmive nga ushqimet, trajtimet që meren, klandestinë, trafikonin sirianët për 1.200 euro, kërkohet 56 vite burg, i antituj të faqe së partë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, fushata në televizion, Rama, Basha dhe Meta në zjarë të kryqëzuarë, Rama, pas 25 qërëshori s'ka më vend për lësejin. Meta, marveshja Rama Basha, një dëmi madhë për demokracin dhe zjedhjet. Basha, një mandat i dytë për Ramën do tjetë katastrofë. Projekcioni për lejën, partje demokratike me 4 mandate, partje socialiste me 30 vota shtesi merë mandatin lëvizje socialiste për integrim. Nëzehen gjakrat shtojen incidentet në fushatën zgjedore. Pjesmarja në fushatë, hoxha, as një leje për të dënuarit profil, Endri Ceno dhe mandati artë që partia demokratike kërkon në durës. Fenomeni partit, si balena blu për fëmijët dhe adoleshentët. Nga është qërë cikli karikaturave nga Bujarë Kapegjiu, mjekësia falas, doktor duhet një kontrol mendorë. Editoriali ditës është shkruan nga Ervisi Ljaze dhe titulojët Rama kërkon 71 mandate, ku që problemi këtu? Nga Fatmir Morina, komenti cilësia, kryefjale arsimit të lartë në Andreas Becker ekonomije gjermane dhe zgjendit parlamentare në brunësit gazetës MAPO sot është suplementi MAPO Sport Presidenti Sionit duka më kërkoj të lija tramezanin të lirë janë titujt e faqe së parë të gazetës MAPO Gazeta Telegraf në faqe e parë si jënë titujt Ministria Samir Tahirit ka bler një litër naft 2.093 lek nërko që në tregur me pakic një litër nuk kalon në shumë se 1.650 lek ja faksimilet e tenderit dhe hyrje daljet e institucioneve shtetërore. Nga diferencët shmimi do kishin përfituar asistens 75.000 qytetarë. Intervista, Krye Madhi, partia që problem vota është partia socialiste, ju tregoj regoj policia në veprim kundër lëvizje socialiste për integrim. Shkodër Kukës, Basha fton të pavendosurit, keni një alternativë me 25 qërshor, ullje taksash dhe investime kandidatja Lindita Blinishti, pse zgjedhja e njerëzve të vettingut është farsë e re e politikës që do të dështojë. Politika e ditës, Meta, LSI do të marrë 5 mandate në Berat. Berisha, Rama, jashtë kuvendit si Ramizi. Duka, Partia Socialiste është në bëshlojt programor. Blushi, dosjet e ministrave në prokurori. Presidenti Republikës dekoron pesë përfajsues dhe ekspert të kontrolit të lartë të shtetit, Bujar Leska, Iskander Osmani, Jorgji Bolano, Omer Stringa dhe Bashkim Spahia. Flet Fadil Kepi, mosha e pensionit për ushtarakët, sigurimet vullnetare për naftëtarët dhe problemet për nënat me shumë fëmi. Dosje, rëfimin e gjmi me zelgjiut, internimi kolonelit rusë pëse mbrojti ushtrinë shqiptare. Mosaik dhe aktualitet është një rubrik që s'jel si tituj të tjerë në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita që letë me titullin të mos gënjëm veten, është një analiz nga Viktor Malej, analiz replik me ata që kundërshtua në gazetën Dita i den e autorit për një rivotim të ramës. Nëse presim njëriun që nuk e kemi, por që ndoshta dhe nuk e meritojmë, Nëse berishizmi këtë rikëthejet në për shteti maskuar si një republikë e re, apo si pjesë e detyrushme bashkë qeverisën se atere reforma në drejësi, do tjetë produkt pazarësh politike dhe rjedhimisht do dështoj. Dita Forum, 25 qershori, tri opinione për teatrin politik të këtyre ditve. Krasnici, Sulqe, Goci. Përse do të mbajtë mund kjo fushat, një analizë ku trajtojt nga të ndarje së majtës dhe befasie 17 majt të ekzëmërimi ramës dhe loja me qeverin. Nga Arben duka, basha ka plan për Shqiprin, po Shqipria për bashën. Nga nashe ërgaci, për shkrimtari dhe njeriun Mustafa Gërbleshi. Apeli, të apeli, të të, të arsyep se duhet të ushtrojmë yoga, Detajet e atentat seriali vrasjeve në Elbasan tenton dy viktima, janë titujt të faqe së partë të gazetës Dita. Gazeta Kohajon, faqen e partë titujt logarite gëbuarët të ramës, partje socialiste drejtë vetmis. Kryeminisi po fletë në fushat si kur në 4 vite ka qenë lider opozite dhe jo drejtuas qeverie, fletë se dë shliroj administratën, por nga kush nga njëzit e ti që ka emëruar vetë, Strategët politikë për herë kanë taktikën e sulmit, pa me dhe vrimën nga ku do të rhiqe nëse mbeten vetëm. Edi Rama sulm kundrë të gjithve, ndërko që për po predegën ku kanë denjur tash 4 vite. Ilir Meta, lëse i do tjetë forë se parë dhe qeverisë se me 26 qershor. Zgjedhjet media italiane, lëse i është gati për të qeverisur Shqiprinë. Durës, Edi Rama, ne nuk kemi më të mirët, por më të mirë se ne nuk ka. Lurzim Basha nuk është politikanit të avolinave të shtrejnëta. Një komend nga Entona Bileka imba titullin Një vot kundër Edi Ramës. Nga Albana Gjinopoli, të pavarurit e varur. Nga Alfons Gabili, rezultatet e auditimit të kontroli lartë të shtetit një mjet për rritjen e transparencës. Kreu i bashkisë Serion Veliej, me lesin dhe metën kam patur dhe kam bashkëpunim të shkëllqyër. Intervista, Pascal Milo, Edi Rama po tenton të vendos një regjim autokratik, janë tituj të faqës së partë të gazetës Koha Jonë. Gazeta sot, me 26 qërëshor, rama një spastrimin e administratës. Ja të gjitha drejtorit e lësijis që preken nga furtuna, nga drejtorët të punojnë si të thjeshtë. Edi rama, lësijis përdor administratën për vota dhe gjoba, nuk do tjetë më në qeveri. Ilir Meta për si kryetar partije. Presidenti Ilir Meta sërish tiri e shqiptarve për rebelim të armatosur, të rëmbejnë armët qenve. Zbardet plani rama basha në shtator, nga ndryshimi kushtetutës për presidentin të sistemi prim për të eliminuar të vejlit. Rusia vion tentativat për të ndërhyrë në Balkan, Putin dërgon spionin më të besuar, propagand kundër NATO me Shqiprin e madhe. Ja si do të realizohet vetingu të parat hapen vendimet e gjyqtarve, rruga për verifikimin e pasuris dhe lidjeve me krimin. Socialistët japin alarmin, reforma në drejtsi rezikon të blokohet, dhjetra politikan frik nga ndëshkimi. Vion furtuna në administrat, ikin tre drejtor burgjesh dhe një gardist, hetime punësime në kompanit shtetërore. Luzdin Basha rezikon shkarkimin nëse partje socialiste fiton 7-1 mandate, kuvendi mizotrohet nga kasta e vjetër. tendrët abuzivë, 730 ankesa në 6 muaj pranë Komisionit Prokurimit Publik, kryesën kontratat për sigurim fizike. Një komend nga Zem Parlakun bën titullin As Derin, As Derin të Birin e Derit. Nga Kastriot Alijaj, vota 25 qershorit si ndëshkim dhe i së keqes. Kazeta janë... tema në faqen e parës si dhe sekreti i formullës që përkëthen votat në mandate me 25 qershor. është titullin një analize në brëndësit e gazetës tema. Gazeta Shqip klonohet për të shpërndar lajme të reme kundër Ramës për para zgjedhjeve. Për te politikës, ia ja pesë fakte për bulevardin e ri. Dritan Prifti thirrje socialistëve të fierit të votojnë Partinë Socialiste. Çfarë thot për Tom Doshin dhe në Rama Basha? Intervista Agron Laka i smidon sondajet, ma me exit polin e ti për zjedit elektorale, një rëfim dryshe i aktorit të njohër dosje, si e ka pësua Robert Ndrenika nga aratisje vlajt më njime në tjene gjashit e njëshin. Nga me robaze, bëtojt artikuli, apo e vuan basha listën e ti dhe fushatën e berishës, nga enver Robeli, rapëllima shqiptare kundër Erdoganit. Nga Skander Minxozi, drejt fundit të një fushate paradoxale. Nga Muslim Pasha, reportaj me zgjedhje të ksheshi i shqiptarve. Antena Brëndo Familjes, ku Nadir i shkruan biografi në Lullit për mes autointervistës, janë tituj të faqës së parë të gazetës tema. Gazeta 55, Rama nuk thot asgjë. Aje ka një vetëm të te, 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 tepsia, sahani, kusia dhe kazani për shtetit personal, prandaj ja ndaj aji duhet ndëshkuar me një vot masive që e largon një të papërgjeshëm nga zyrat e shtetit, në nënvizon në faqën e parë Gazeta 55. Basha nga Shkodra, Evropa dhe Amerika i kanë sytë shpresës të këndryshimi i Shqipëris. Fushata në kukës rëshenë rubik dhe mamurës, ndëshkojnë me botë ramën, i jepi një zero deputetë. Takimi për në lejsh, votoni për mbështetje konkrete në vende pune dhe në financime për bujësin. Sondajë finali prestigjozës Gjermane, me 25 qershor, Lurzim Basha, Kryeministër. Rama i 2013-ës, policia tjetë e distancuar nga politika. Mesajji që Edi Rama o dërgonde polizve në zgjedet e viti 2013, duke konfirmuar se e ka ditur që atere se policia është e depolitizuar. Denoncimi, banditët e bashkiz sulmojnë të rinjë të forumit rinor të Partisë demokratike të urës vajgurore. Media e bashkimit e Europian, Euroaktiv, kanabizimi vendit blokon Shqiprin për në bashkimin e Europian. Koha të gjykojmë me vot, shkruan Edmond Duraku nga Qemal Sakajeva, botohet artikuli Sahara për e se cilit. Presidentin Nishani nderon 14 martirët mirditor të qafës së Valmirit me medaljen e artë të Shqiponjës. A her të herë të parë, kujtime nga regjimi komunist, shkrua Nikolin Lëmezhi. Një dosje nga Kastro Dervishin a qonë në vitin 1991, të aratisurit nga Shqipria në 26 vjetë, 118 personat që ndaloheshin të hyni në Shqipri, janë tituj të faqës së parë të gazetës 55. Gazeta Balkan, sondajë i Gjerman për mbjus gjithë shka. Jako shdo tjetë krye minister. Patria demokratike në avantaj të letë. Rezultati pas tri vrojtime shtë opinionit publik. Media Gjermane, që dhe undi opozitën, pritet një kapitull i ri. Udhëzimi a Luizdi dhe zyrës registrimit pasurive të paluashme, si këthet le e legalizimit në certifikat pronsie, procedura e reqëndicet. Shqipas e Eurostat, shqiptarët vazhden të largohen për azil, ikën edhe 28.000. Harta elektorale, zonat e nzeta të zgjedhjeve të sëdjelës. Votimet, zbulot sekreti formullës që përkëthen votat në mandate. Përfundojnë në gjukat për tokat nën prefektura. Ishtë të përndjekurit që kanë gati këstin e radhës, kategoria parsore. Pronare, dosjet në shqyrtim nga agjensia të rejtimit të pronave. Matura shtetrore, kush duhet të plësoj formularin a 1 z Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Pluralizmi politik ëndër e paralizuar. Nga Arben Lalla, armët e heshtura për të pranuar atë të që nuk e dëshirojmë. Nga Enrico Ceko, cili si është garanti zgjedhjeve të 25 qershorit. Klubi Ballkanit, nga Costa Raka vjen artikulli 123, forcë e parë jemi ne. Rëfimi i ishë ushtarakut Amerikan, pse dështuan operacionet kundër Hoxhës, rekrutët lidhje me sigurimin janë tituj të faqës së partë të gazetës Balkan. Gazeta Standard, përfundimisht jo. Ja. Meta, nuk do të ketë më herë të tretë me ramën. Kryeministri, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka vend të këtë qeveria e re. Meta nga Berati, policia mos marë për porosi nga i që dhe mjekësia nuk i bëndot më dërmanë. Gjatë 4 viteve, pamë si bëhet qameti. E vetë mja zgjidhje plani ekonomik i partiz demokratike, Basha, Rama shkatroj lidhjen midis politikanit dhe qytetarit, futi bandat e krimit. Media italiane, Lëvizja Socialiste për integrim gati për të udhequr vendin. Sondajji, GFK, Partia Demokratike, fiton zgjedhjet. Intervista, Krye Madhi, policie gjurmon ditën aktivistët e lësijis dhe natën falen të kësaj mirë të hiri. Pjesmarje në fushat, shkarkojnë dy drejtor burgjesh, njëri jebdoreqen, hiqet edhe përnojnë si gardës. Shifra alarmante, rrët 20% e shqiptarve vuajnë nga hipertensioni. Progresi social, Shqipria e 52-ta në botë. Mungon liria personale, probleme dhe me të drejtat. Në brëndësit e gazetës standard, sot sotër suplementi histori dhe arkiva, ku shëvrau Bajram Curin dhe pse nuk flitet sot për të pse pushimi nga puna i bëri mirë Machiavellit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi në faqen e parë titujt Lëvizja Socialiste për Integrim e pandalshme drejt fitores. Vasili, do të japim vendit një drejtim të ri, qeverisje për vegjelin, jo për oligarkin. Intervista, kryetari i Lëvizje Socialiste për Integrim, ne në kryet të planit ton kemi kryimi në 100.000 vëndëve të reja të punës, vetëm për të rindë kemi një papunësi të të rinë në masën 30%. Kjo kërkon një përgjigje të menjërshme. Meta, Lëvizja Socialiste për integrim në rritje eksponenciale, kemi rini në Shqipëris me vete. Lësej do të votohet për taksat ulta, vendet të reja pune dhe zhvillim e ekonomik. I gjithë berati i kuqë, takimi jërzakonshëm i Lëvizja Socialiste për integrim, prezentohen kandidatët i meta, të rinjë duan pun, në shprez dhe perspektiv, prandaj do votojnë në socialiste për integrim. Nasip Nacho, Berati e ka vendosur, do jetë lokomotiva e lësijis forcë e parë. Silva Caka, me 25 qërëshor i këthejmë Shqiprin të rinjëve, i themi jo oligarkisë. Gledion Reovica, Lëvizja Socialiste për Integrim do të fitoj se kujdeset gjdo ditë për problemet e qytetarve zëvëndës kretarja LSI, seftuar në emisionin studio e hapur, Monika Kryemadhi, rritja e levizje socialiste për integrim, i ka të rëmbur të tjerët, nuk në ndalin dot. Portali italian topicnews.it, fuqizimi politikës së të rinjëve, LSI është e gatshme për të qeverisu Shqiprinë. Panariti me banor në fshatët e korqës, programi ynë ka në qëndër zhvillimin e bujësis, ekonomis dhe integrimin e vendit. Me banorët e njësis shtatë tiranë, Dejana Kalogjeroviç, Lëvizja Socialiste për Integrim, do dalë forët se parë, sepse ajo ofron shanse për të gjithë, janë titujt e faqet se parë të gazetës Integrimi. Gazeta Arilindja Demokratike në faqen e parë s'jelë si titujt Shporini, Braktisini ata që ju rënuan, Thirje e Bashës, votoni masivisht të djelën ndryshimin. Sondaji GFK fiton partia demokratike. Kompanija një orë Gjermane, basha 16.4 pikë për para ramës. Media Gjermane, që do e Merkel ndimoj partin demokratike për një program fitues? 21 punësime në ko fushate, pa ditë të gjushi dhe alë petroli. Bën fushat, shkarkojnë dhe pa ditë dy drejtor burgjesh. Varfëria, po shpenzojnë më shumë se askush për ushqimë. Në pranga, policët e votave, arestimi par në Dibër, shkarkime në Gard, policët në Kruj, der më der. Bashkimi malë në Tiran, të premë të në ora 19 miting i fitores në bulevardin dëshmorët e kombit. Nga saliberisha, Liberisha, bëtojt prononcimi vetën birë bëtë gëzojnë duke sharë dhe mashtruar. Nga Edison Ypi, artikulli Voto 6. Nga Florion Meto, ku shë kontrolon tregun e karburanteve, janë tidujt e faqës së partër të linjes demokratike. Gazeta Panorama Sport, alarm të partizani, dëmtojët Gjevair Sukaj. Sulmusi lëndon gjuri në stërvitje dhe rezikon të umbas në deshjën e parë në Europë. Tramezani do fejzulaun, Sion i ofron të kujve 150.000 euro. Mervejl do testojët e rusët e Zenitit, Muqa, nuk i iki nga Tirana. Një komend nga Juliaga titullohet Volleyballi, gati për një fillim të ri. Sadiku, në Izrael për 500.000 euro në vit, flet menagerja. Shkëndërbeo, ose jeku dhe Rostovi sulën për Latifin. Vlasnia, drejtori Zeka, kundër Cungut, Merkaton e Bejon, trajneri ka detyr të zjerë ekipin në stërvitje. Intervista, rinovon me atletikon, bare, kam shanse të luaj. Kupa e konfederatave vendos Ronaldo, Portugalia thyë në Rusin. Interi, Spaleti, presjon kardit, luaj ose të shiritin. Chelsea, Conte, qmenduri për bënuqin dhe Sandron, përplasjet Levandovski, Bayern një shërë me United. Muhammed Husejni, flamurtari, duro si e lishë lojtari në shkëndijës, janë tituj të faqës së partë të gazetës Panorama Sport dhe...